Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Do të bisedojmë për anulimin e procesit të regjistrimit të popullsisë që u bë për shkak të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit të vitit të ardhshëm. Proces ki shumë i rëndësishëm për hartimin e të gjitha politikave të ardhshme, qoftë ekonomike, sociale, arsimore. I ftuari hyn është zëvendës drejtori i Entit Qytetror për Statistikë Zira Pademi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën për herë të parë në intervistën javore në TVM2. Faleminderit juve për ftesën, shkënaqësi. Disa herë autoritetet e këtij institucioni apelonin se nuk do të ketë dështim të procesit të regjistrimit të popullsisë, por ja që na ndodhi për sa të herë ta anulohet i njëjti. Pse dhe si ndodhi kjo? Enti Shtetëror për Statistikë tani më 2 vite me radhë bën përgatitjet e veta për sa i përket regjistrimit të popullsisë që duhet të zhvillohet në prill të vitit 2020. Neve si ent, qoftë nëpërmjet IPA projekteve të ndryshme dhe twinning projekteve, sidomos me institucionin e statistikave të Italisë dhe Slovenisë që e kishim, dhe me thënë kemi zhvilluar të gjitha përgatitjet. Vetëm ajo që mungon të ishte ligji për regjistrim, e ligji që cili kaloi në qeveri, në seancë të qeverisë dhe priteshet të kaloi në Parlamentin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Fatkeqësisht, do të ndodhë anulim. Çfarë ju shtiu që të kërkoni ju personalisht si institucion? Ne si institucion ne kemi patjetër të kërkojmë anulimin për shkak të zgjedhjeve, terminit të zgjedhjeve që do të mbahen në prill të 2020-s. Kjo është arsyeja e vetme që ne si institucion kërkojmë nga Ministria e Drejtësisë, për shkak se Ministria e Drejtësisë na përfaqëson në parlament, që të bëhet shtyrja, e fillimit të procesit të regjistrimit të popullsisë. Zotë Ademi, nuk e kam të qartë. Pse mendoni se dy proceset, ai zgjedhjeve dhe i procesit për regjistrimit të popullsisë, nuk mund të realizohen paralelisht? Kështu, të gjitha rekomandimet, sidomos rekomandimet e Kombeve të Bashkuara për sa i përket regjistrimit të popullsisë, flasin për atë që nuk guxon në asnjë mënyrë që të bëhet ndërlidhja e dy proceseve kaq të mëdha në një shtet. Ne nuk mund të lejojmë që njëjtën kohë kemi kampanjë për shembull edhe për regjistrim edhe kampanjë politike. Për shkak se është proces shumë i ndjeshëm dhe shumë lehtë mund të partitë politike ta keçpërdorin këtë procesin e regjistrimit. Mu për këtë ne kërkuam edhe shtirjen e të njëjtit. Deri kur regjistrimi i popullsisë do të jetë peng i zhvillimeve politike në vend? Shikoni, regjistrimi i popullsisë nuk është e fshehtë në shumicën e vendeve, sidomos vendeve të Ballkanit, merr edhe konotacion politik. Sado qoftë ai proces teknik, statistikor, te ne vendet e rajonit përgjithësi ka edhe konotacion politik që ne si institucion kësaj radhe jemi munduar në maksimum që politikën ta largojmë nga ky proces. Mu për atë edhe në ligjin për regjistrim, për shembull, nuk është më komision shtetëror për regjistrim të formohet që do të jetë përgjegjës për zhvillimin e procesit. Mirë po, Enti Shtetëror për Statistikë vetë si institucion kompetent për atë punë të bëjë regjistrimin e popullsisë. Jemi vendi vetëm në Evropë i cili për plot 17 vite me radhë nuk jemi numëruar. A është ose jo, sinqerisht, e mirë që u anulua procesi i regjistrimit? Shife, as pak nuk është e mirë që u anulua, mirë po ishte e domosdoshme. Ky anulim nuk do të thotë që ne nuk mund të kemi regjistrim në muajin tetor ose në prill të 2021. Faktikisht, edhe vetë rekomandimet flasin që regjistrimi të bëhet rreth vitit që mbaron me zero, 2020 ose 2021. Në fund të dekadës ose në fillim të dekadës. Ne e zgjodhëm në fund të dekadës 2020 pikërisht për faktin se nuk kena pas një kohë të gjatë regjistrim. Sinqerisht, a ishit ju të gatshëm të organizoni regjistrimi i popullsisë në pranverë të vitit ardhshëm? Sinqerisht, ne ishim shumë të gatshëm të zhvillojmë procesin e regjistrimit. Bile filluam edhe me prokurimet publike për sa i përket pajisjeve me cilat do të zhvillohet regjistrimi. Aplikacionin për regjistrim e kena tani më të gatshëm, kështu që absolutisht ne ishim dhe jena të gatshëm të zhvillohet në prill të 2020-s. E vetmja arsye, siç theksova edhe më parë, është mbajtja e zgjedhjeve gjatë muajit prill. Çfarë do të ndodhë me paratë që janë shpenzuar, të themi, për para përgatitjet për procesin e regjistrimit, nëse nuk u bëj rreth se disa pare janë harxhuar 6 ose 8 milion euro, ja. Mos u mbani për fjalë për ato laptopat edhe kështu me radhë. Do të thonë, a do t'i ktheni në buxhet apo jo? Ato para nuk janë shpenzuar akoma.
Faktikisht 8 milionë gjys euro ishte buxheti i përgjithshëm për regjistrimin. Për regjistrimin e popullsisë. Paratë që janë shpenzuar deri më tash është paratë të cilat duhet të paguhet aplikacioni për shkak se një kompani nga jashtë e ka bërë aplikacionin, ajo është diku tek 100.000 euro. Janë paguar? Pritet të paguhen deri fund të muajit për shkak se tash ka mbaruar me aplikacionin, do jetë faza e testimit. Edhe mbas testimit, nëse gjithçka është në rregull, bëhet të pranim dorëzimi i aplikacionit dhe bëhet pagesa. Pagesë tjetër për sa i përket regjistrimit nuk është bërë. Nga ana tjetër, kjo aplikacion normalisht do shfrytëzohet për atë regjistrim, do të thonë nuk janë para të hudhura, janë para për do shfrytëzohet normalisht kur do të jetë regjistrimi, qoftë në tetor, qoftë në prill të 2021. Zotratemi nuk mundem pa ju pyetur tani kush nuk dëshiron, kush frikson nga regjistrimi i popullsisë në këtë vend? Po, fakti që 17 vite, 18 vite kemi regjistrim në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i ka të gjithë shoqërim, përgjithësi, partitë politike, komunitetin e biznesit, të gjithë e shohin se sa më rëndësi është që të kemi regjistrim. Po e ardhme e shqiptarëve dhe etnive tjera varet pikërisht nga... Nuk është vetëm të ardhme e shqiptarëve dhe etnive tjera. Faktikisht në basë të numrave që nxirren nga regjistrimi bëjnë të gjitha politikat zhvillimore në vend. Në arsim, në ekonomi, e kështu me radhë. Dhe mungesa e të dhënave të freskëta, për shkak se të dhënat që i kemi ne momentalisht janë nga 2010, kanë kalu 17 vjetë, ndryshimet të mëdhaja kanë ndodhë, kështu që ato më nuk janë edhe relevante. Janë shumë të vjetra se të dhëna. Kush nuk dëshiron regjistrim të popullsisë? Besom, nëse e ke fjallën të partitë politike, kontakte që e kina pas, të gjithë dëshirojnë. Fakt, të gjithë dëshirojnë të regjistrimi sa më parë të krijet në vend. Jo, nëse nuk apoj, javën e kaluar pata të takim me Kryeministrin Zaev. Me siguri edhe në të kaluarën keni pasur edhe takime tjera edhe me përfaqësues tjerë të politikës dhe sigurisht se dinit i masni ato politika të themi ose mesazhe ndërmetreshteve. Çfarë ju thënë ata sinqerisht? Të gjithë, siç theksova, janë të vetëdijshëm se regjistrimi i popullsisë patjetër të bëhet sa më shpejt. Takimi që ishte me Kryeministrin ishte me kërkesën tonë, si Enë Shtetëror për Statistikë. Faktikisht dëshironim që t'ja sqarojmë Kryeministrit se nuk mundet në kohë procesi zgjedhor ne të bëjmë regjistrim. Regjistrimi i popullsisë nuk është një proces i vogël, më thotë duhet të angazhohen dikund të 6.000 njerëz. Duhet të ketë kampanjë televizive, lokale dhe qendrore. Pastaj na duhen ministri të jetë funksionale, për çka se janë kruciale bashkëpunimi me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Punëve të Jashtme, të Drejtësisë, Punës dhe Politikës Sociale, të Arsimit. Nuk munden në një kohë kur zhvillohet procesi zgjedhor, ne të bëjmë regjistrim. Është e pamundur. E kuptova se nuk jeni insistuar te kryeministri, por të paktën a morët garanca se do të kalojë ligji për regjistrimin e popullsisë të paktën para formimit të qeverisë teknike, mos vjen i peng. Ajo është edhe kërkesa jonë si Enë Shtetëror për Statistikë, jo për para dhjetorit, po nesër të kalon. Sa më shpejt jetë mundur. Kryeministri dha garancat e veta që do bëjë çfarë është e mundur që ky proces të përshpejtohet, mirëpo siç e dim ligji në qeveri ka kalu tashmë. Nuk është problemi te Kryeministri, ne jena shtet, dhe me thëmë funksion në parlamenti është ai që i merë vendime dhe ku kalojnë ligjet, gjithë shka do në varet dhe me thëmë nga deputetet, jo nga qeveria dhe Kryeministri. Dhe a mund të bëhet para deri në fund të këtij viti? Pa tjetër të bëhet, ne shpresojmë shumë që të bëhet. Nëse nuk bëhet, dhe me thëmë do anullohet edhe ma shumë? Jo, mos mendojmë që nuk bëhet, pa tjetër është të bëhet. Nuk diskutohet. Sa më shpejt të jetë e mundur. Qëfar do të thotë kjo sa më shpejt është e mundur? Kur është më së miri të organizohet procesi i regjistrimit të popullsisë në fillim të dekadës, siç kërkon opozita maqedonase ose VMRO dhe PMN, ose siç e patat të planifikuar ju në pranver të vitit të ardhshëm, që tash që nuk bëhet? Në këtë pjesë rekomandimet janë shumë të qarta. Rreth vitit që mbaron me zero, dhe më thë mund të jetë 2020, mund të jetë 2021. Ne, për shkak se shumë gjatë kohë nuk kemi pas regjistrim, vendosëm që të jetë 2020, për shkak se na duen të dhënat, sa më parti kemi. Nuk guxojmë
të luajmë me këtë punë. Definitivisht është koha kur ne duhet bëjmë regjistrim për shkak se me të vërtet kemi mungesë dhënash. Tash, a do të jetë në tetor 2020-s, a do të jetë në prill të 2021-shit, ne jemi gati kurdo që të vendosin parlamentin për të bërë procesi regjistrimi. Po supozojmë zgjedhjet parakokshme parlamentare mbarojnë 12-të, domethënë. Ju parafarsisht, masi mbarojnë zgjedhjet, kur parafarsisht jeni të gati? Me formimin e qeverisë, me formimin e ministrive, në kuptimin e caktimin e ministrave, me fillimin e funksionimit të qeverisë, ne mund të fillojmë pa problem me procesin e regjistrimit. Mirë po, tash, ne duhet të dim prej tash se kur do të jetë data. Se ka edhe përgatitje tjera para prakë. Ne duhet të shpallim konkurs për 6.000 regjistrues. Pikërisht për këtë bisedojmë sot. Ne duhet të shpallim, do të them, ajo merr kohë. Minimum diku na duhet ke 2 muaj kohë që të zgjedhim regjistruesit, për shkak se procesi është i paraparë i atill që të testohen të njëjtit. Kështu që neve na duhet tash data fikse se kur do të fillojmë regjistrimin, që varësisht prej asaj edhe planin që do e bëjmë këtu kur fillojmë me zgjedhjen e regjistruesve kështu me radhë, të jetë në kohë. Tani meqense buxhetin e keni, po. Buxhetin e keni të planifikuar për regjistrimin e buxhetin e keni, paratë keni po, të themi. Po. A ka diçka zotëri themi që si institucion ju duhet ta keni para organizimit të zgjedhjeve të procesit të regjistrimit të popullsisë që të jeni të gatshëm kur do të filloni atëherë të mos ketë asnjë lëshim në këtë proces? Po, ka nevojë që të gjithë na lejnë në mënyrë profesionale të bëjmë regjistrim e popullsisë. Vetëm kjo është. Pse i përket pjesës teknike, mendoj që jemi plotësisht të gatshëm. A ka gjasa që të mos ju lejojnë? Do ishte tragjike për të ardhmen e shtetit. Në pikat e shkurta, shpjegoni procesin e regjistrimit të popullsisë. Sa kohë do të merë, sa para veç më e përmendem, në sa faza, si është planifikuar, sa ditë? Procesi i regjistrimit të popullsisë banesave dhe anëvisrive është, domethënë, është planifikuar të mbahet 21 ditë. Do të ketë 45 rajone të regjistrimit, dikun do të jetë numri i përgjithshëm i pjesëmarrësve në regjistrim 6.000 persona. Do të zhvillohet me metodën e kombinuar që nënkupton punën në terren dhe shfrytëzimin e regjistrave administrative të cilat ekzistojnë në Republikën Maqedonisë së Veriut. Procesi i regjistrimit faktikisht do të bëhet në dy mënyra, edhe në terren. Mirë po, për personat që të jetojnë gjindën jashtë shtetit përkohësisht, do mund të edhe të vetë regjistrohen, do kemi një web aplikacion nga cili mund ato të vetë regjistrohen, mirë po njëkohësisht mundet edhe në përmjet numrit AMA, personin të regjistrohet edhe familjari cili gjindet në Maqedoni, flasë për personat që janë jashtë. Kështu që gjithë procesi pritet të mbaroj për 21 ditë, në mbasë asaj e kemi lënë një hapësirë dikun ke 6 muaj për propunimin e të dhënave, propunimin shtesë të dhënave, dhe presim që 6 muaj mbas përfundimit të procesit të dalim edhe me rezultatet përfundimtare të përsa i përket regjistrimit. Me atë pilot projekt që e kishit tani, pilot projekti që bëhet, nuk bëhet për rezultate, për të parë rezultate, do më tha bëhet për të testuar mënyrën organizative, aplikacionin, teknikën, për të ushtruar regjistruesit se si të hinë në familje, si të bëjmë parashtrojmë pyetjet. Do më tha është më shumë përgatitje teknike dhe testim se sa rezultate. Rezultate nuk na ka interesuar fare për atë regjistrimi. Ne përgatisim të bëjmë edhe një pilot tjetër gjatë muajit shkurt të 2020-s, i cili do të zgjase për regjistrimin përsëri, i cili do të zgjase më pak se ai tjetri, sa ai tjetri ishte kund ke 3 javë, tash e parashohim të jetë 1 javë, se herës tjetër kur e bëm pilotin nuk e kishim atë aplikacionin e plotë që të funksionojë nëpërmjet cloudit. Tash do të jetë edhe ajo dhe na nevojitet edhe një pilot shtesë në muajin shkurt që definitivisht të shohim pjesën organizative dhe maksitë e mundshme që mund të paraqiten dhe që jemi 100%. Tani përfundimisht koha më e përshtatshme që të organizohet regjistrimi i popullsisë në vjesht të vitit ardhshëm i bie. Për neve thash, është vjeshta e vitit të ardhshëm ose pranvera e 2021-shit.
tash, në parlament, si do të vendosin në deputetet, për neve është njëjtë. Zotë Redemi, unë e kaq pyetje pata për këtë intervistën, se keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur në lidhje me temën, përdorni. Faleminderit shumë juve për interesin e shfaqur. Mendoj se është një mënyrë e mirë që dhe opinionin ta informojmë edhe për procesin, edhe për arsyet pse bëhet shtirja e regjistrimit kësaj radhe. Faktikisht janë, duhet ta siguroj, domethënë opinionin se arsyet janë vetëm teknike, nuk ka arsye tjera. Edhe kaq, faleminderit shumë. Faleminderit që ishit pjesë intervistës e vonë. Ju faleminderit ju. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.